Am făcut poplet, pe se ramă de firmă, zice, de neașoare, ca la din invitetă pe frumoanță. Ne shumë, porit për... Një veqet dhe një kushtetutare vendit, përca këm dy mandate jashtë zakonisht transyshme, e para ka të bëjmë me ligjëbërjen e autoritetit kuvendit, dhe dyta ka të bëjmë me kontrolin parlamentarë që kjoja për të do duhe kushtetave ndaj ekzekutiv, përkatsysht ndaj qeveris. Në raportin e vitit 2016, duke pas parasysh peshen edhe këty për dy mandateve, kemi tentu që të bëjmë një vlerësim edhe një klasim për pas e sa është zbatimi këtyre dy mandateve dhe parlamentit, edhe për po atë cilë është relacioni pastaj mes këtyre dy pushteteve parlamentit Kosovës. Si fakt, del që Kuvendi Kosovës prej 94% gjithë mandatit dhe e ka të orientum në miratimin e legislacionit. Ndërsa vetëm 6% e punës parlamentit i referohet kontrolit parlamentar të qeverisë ose ekzekutivit. Edhe vlerësimi jonë, që në një shoqëri brisht ose tre demokratike të quaj, roli i kontrollit parlamentar është jashtëzakonisht i rëndësishëm, edhe për mendimin tim personal më i rëndësishëm se sa ligjëbërja në krahasim me ushtrimin e pushtetit. Dhe çka ndodh praktikisht, ju keni mundë pa gjatë gjithë kohës, një thjesht numër shumë i vogël i seancave të komisioneve përkatëse të kuvendit i referohen kontrollit parlamentar të ekzekutivit. Edhe kryesisht kanë bënë me çështjet që nuk kanë ndikim të madh, por më tepër organizohen thjesht për përposti pasqyrë di zhvillimet eventuale në një sektor të caktuar, sesa që ngrisen në nivel përgjegjshmërie autoritetet ekzekutive sa përket zbatimit mandateve që kanë. Mi po megjithatë mbetet fakt relacionin 94% falni me 6%, që është një disproporcion jashtë zakonisht i madh për një shoqëri demokratike 3, sikur është Kosova. Edhe çështja tjetër që neve na brengos, është fakti se çka me pushtetin që është besu këti kuvend edhe këti parlamenti, për në bikqyrë pushtetin e cilat jën pasojnë, pastaj që kryon nga një mungese adekuate kontrolit parlamentar. Sigurisht, përgjegja kështë qenë e letë dhe kjo, në një situatë tjë, kryon një diskrecion i madh i ekzekutivit dhe qeverisë, edhe kryon një kulturë e papërgjegjshmërisë së ekzekutivit ndaj kuvendit. Praktikat e shteteve tjera, si dhe mos me demokraci që vëllume, e kanë dëshmu të ashtë ata. Edhe është në leksion i mësu, që do duhej birespaku në një vlerë bazë vlefshme të ushtronë dhe dyja pushtetet. Edhe i ligjëbërës, mi pa në tjetë gjithashtu edhe i kontrolit parlamentar që fatikësisht Kosovë ende nuk është në nivelin e duhet. Pjesa më rëndësishme, në gjithat mbetet tjetra që ka të bëj me kontrolin parlamentar bi ekzekutivin, e folën pikat shkurte. Mirë po, në praktikë ne kemi mujtë me pa që komisionet parlamentare të Kuvendit Kosovës rallëherë organizojnë seanca në të cilët sfidohet të zëmë zbatimi i një ligjit caktuar, ose eventualisht trajtimin i drejte caktuar në sistemi po. Funi funi të përshirë dhe fenomenit korupcioni. Gjithë raportet të organizatat në ndërkomtare që mirë me mbrojtet drejta këtë njëri, mirë po edhe institucionet vendore, e shkoqisin si problemin kyçë zvarritjet e mëllat procedurave gjyqësore që përbash kelje të standardeve edhe ndërkomtare, mirë po edhe të ligjeve vendore. E vetë një reformë që ka ndohë në sistem, është e vitit 2010, e cila ka parashiku ndryshimet strukturore në gjyqësorë, me shpresën që me angazhimin e disa gjyqtarëve të ri, edhe me një matematikë thjesht, që me angazhimin e aq numër gjyqtarëve edhe me një normë të caktuar për 20 lande për gjyqtarë, brenda 5 viteve tashme, eventualisht do të arrinim si vend ta të kalonim këtë situatë mbi kërkesës së gjyqësorit me lëndë gjyqësore. Mirë po doli që edhe kjo matematikë nuk është logaritmin, sepse për këto 5 vite, derisa është supozuar që të zvoglohet ky numri i lëndëve me këtë normë të caktuar të gjyqtarëve, nuk janë logarit në lëndë e reja që për 5 vite e ashme ndërkohë do të paraqiten në sistemin gjyqësor. Kjo situatë për neve ka qenë e papranueshme, sepse edhe vetë filozofia e një institucioni të tillë, si institucioni avokat, cilët e mbikëqyrën edhe ekzekutive, në jenë ata cilët mund ndërmarë. Kemi arritë që në një seancë plenare të Kuvendit Kosovës, të